Le mâle mesure une à ta pousse. De bord à chfrunte, ici en ar, et de port ist kutur, s'dil de couche de, s'y a vent en désien ziar. Papritur, fati spät muchas. Një vajzë poqa për qudi, aja muftoj të ndihja pas, të gjeja vatër e shtëpi. Në gjunjë u falë më në prag, që së griva ku dhe kalkan i thash, shtrom jetë agan, i thash hidh një organ. Ajo, më gjeti një qarqaf, ma shtroj dëshekun shpejt e shpejt, një verë në zorë nga një raftë, më tha të flija me shëndet. Të ndajesha më vind të keqë, edhe mora zemër, gjeta shkas, i kanë shumë që nga kjo dëshek, po, një stëk unë e kam pak. Më soli në hod një stëk më vuri me kujtes në nëvesh. Edhe unë i dhash fëtë fëtë një puthje të embël si peshqesh. Jo skuqen në faqet si peri, i derdhe fjallet si më ndafsh, nëse kem derdhe dashuri më lertë pastër, më qafsh, më ndafsh i put, ish flok i saj, dhe barë mbi shtege manopati ish të ndafili kuq në maj, ajo që shtroj atë krevat. E kishtë bukur kraror, një kraror që vetëm zbardhë, si dy kodrina me të borë që ngre mes erës, dimri math, e përqafova, plot me mal, atë që shtroj atë krevat, oh, e pastër ish, o zot më falë, si këtë fan që shfry në shpat. Ajo, ajo me mua nuk u sha, dhe nuk i hapi sy të zes, mes me dhe mes mura të ra, dhe sfiti dot, gjerë në mjes, dhe kur zgjua prap, buqas, e përkthela për sëri, oh, ma prishe jetë në më qafsh, ma folje imi atë shuri, dhe të ki puthi atë sy, më belpëson të mos, mos, i thosha, kur ti jem me ty, sa herë shtratin të më shtrosh? Gjelparën mori në mjes, vullë heshtur në minder, këneshën time me kujdes e qepi, plot malë në nder. Dhe ikin vitet një nga një, dhe lullja qelë dhe frynë të fanë, por se haroj një jetë të që shtroj dyshekun me organ.